Shaintori i ditës. Më 15 të këtij muaji festojmë kujtimin e dëshmorëve Julita dhe djalit të saj Kiriko, të cilët u martirizuan në Tarson të Kilikis në vitin 284-305. Kujtimin e dëshmorit Avumidhi, i cili u martirizua në ishullin të Nedo të Greqis në vitin 284-305. Kujtimin e dëshmorit Loliani, kujtimin e mbretit të Konstantinopolis Justiniani i dytë në vitet 689-695. Kujtimin e gjetjes së kokës së Shenjtorës matronën nga ishulli Hios i Greqis. Kujtimin e apostullit dhe ndriçuesit të popullit rus Shën Vladimirit, i cili në pagëzimin e tij e mori emrin Vasili në vitin 987 në kohën që ishte mbreti Rusisë dhe vdiq në vitin 1015. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Martirët Kiriku dhe Julita. Me prejardhje të dypra nga gjaku mbretëror dhe në lule të rinisë së tyre, duke patur një jetë të panjollshme, Julita mbeti e ve. Jetonte në Ikoni në brendësitë të Bregdetit, jugor të Azisë së Vogël, kur në fillim të shekullit të 4, shpërtheu për ndjekje e perandorit Diokletian në vitet 284-305. Meqense guvernatori lokal i përndiqte të krishterët me egërsi, ajo mori djalin 3-vjeçar Kirikun dhe iku në Selefkinën Bregdetare. Gjendja e njëjtë që ishte atje dhe boi më në lindje, në Tarso prat të Kilikis, por atje e arrestoi qeveritari Shpirt Bish. Por sa shpalli publikisht besimin e vërtet e rrahu dhe e dënoi me gërvishtje dhe me tortura të tjera, të cilat i duroi duke lavdëruar gjithmonë Perëndin. Pastaj ja rëmbyen djalin nga prehri dhe e hodhën në shkallët e gjykatës. Foshnja belbëzoi fjalën i krishter. Atëherë tirani i tërbuar nga kjo gjë, e goditi me shkelëm duke i qar kokën ende të njom. Burimet e tjera thonë që qeveritari u përpoq që ta mposhte me përkëdhelje Kirikun, pra që greqisht do thot predikues ose tellall. Ai pra që belbëzoi emrin e Krishtit dhe njëkohësisht e shkelmoi tiranin në bark. Ati i dhembi dhe i egërsuar e hodhi në përshkall duke u goditur në kokë. Kështu, koret e shenjtorve pritën vëllan e tyre të vogël. Nëna Trimëresh nuk u dorëzuar prej fundit të tij njerëzor dhe ia prën kokën më 15 korrik pas torturave të tjera të shumta. Lipsanet i kishin varrosur Sherozi dy shërbëtorët e saj që kishin vërshkuar gjatë gjithë kohës martirizimin e tyre. Njëra jeton të akoma në kohën e Konstantinit të Madh, kur ndaluan pra përndjekit dhe tregoi varrin e tyre. Shumë shpejt nderimi për dy dëshmorët ushtri nazi në vogël, pak më vonë edhe në Palestinë, Konstantinopoj, Itali dhe Spanjë, dhe më pas u ndërtuan shumë kisha për ata. Dëgjuat Shenjtori i ditës.